Këto vijë është nxënësit në qytetin finlandez të Riihimäki u kthy në shkollë me çanta shpine plot me libra pas një dekade promovimit të laptopëve dhe pajisjeve të tjera digjitale në klasë të mbështetura nga shteti. Sistemi arsimor publik i Finlandës ka fituar famë globale për rezultatet e tij të mira në dekadën e fundit dhe gatishmërinë e tij për të provuar teknika të reja mësimore. Deri vonë shumë shkolla u jepnin laptop falës të gjithë nxënësve që në moshën 11 vjeçare, por prindrit dhe mësuesit finlandez si kudo tjetër në botë janë bërë gjithnjë më të shqetësuar për ndikimin e ekraneve të fëmijët. Kështu që Riihimäki, një qytet me rreth 30.000 banorë, 70 km në veri të Helsingit, i cili që nga viti 2018 kishte ndërprerë përdorimin e shumicës e librave në shkollën e mesme, po përpiqet të bëjë diçka ndryshe për fillimin e këtij viti akademik, të kthehet si lulapse dhe letrës. I'm happy about the change. I am happy. Maja ka unonën mësuese angleze në një shkollë të mesme atje dha se megjithëse nuk ishte kundër materialeve digjitale, ai ishte i lumtur për ndryshimin e librave. Shqetësimet e vazhdueshme që vijnë nga përdorimi i pajisjeve digjitale bëjnë shumë fëmijë të shqetësuar dhe tepër të pasigurt për të fokusuar. Në të gjithë Finlandën, rezultatet e të mësuarit të fëmijëve janë korrigjuar nga dalë vitet e fundit, duke e shtyrë qeverinë të planifikojë një legjislacion të ri për të ndaluar përdorimin e pajisjeve personale si telefonat gjatë orëve të shkollës për të shkurtuar kohën e fëmijëve para ekranit. Nina Poltopuoro, neuropsikolog klinik që punon në këtë qytet për ndryshimin, tha se koha totale e ekranit do të reduktohet në minimum. Ajo tha se adoleshentët finlandezë aktualisht shikojnë ekranin mesatarisht deri në 6 orë në ditë. Si pas saj, përdorimi i tepruar digital sjell shqetësime fizike dhe rreziqe mendore, të tilla si problemet me sy dhe ankthi në rritje. Ai tha se një çështje tjetër ishte më shumë përqendrimi. Pra truri është i prekshëm në shumë drejtime dhe veçanërisht kur jemi në këtë moshë të re, kështu që ata nuk mund ta menaxhojnë mirë, përfundoi ajo.